Të dashur qytetarë të Vlorës, kjo është pamja e llogoras sot. Në vend të mjegullës që adhuron Zoti çdo ditë kësaj perde të Shqipërisë, qeveria i gostit shqiptarët dhe turistët me këtë repluri që shihni mbrapa shpinës time. Kjo masakër mjedisore në një nga zonat më të frekuentuara të vendit është vepër e firmave të ndërtimit të Edi Ramës, që ai u amundson me firmat e tij FAP e FAP. Nëse për të larë plurin nga pemët dhe nga shpatit e kodrave, do të presim shiun e parë, po me mushkrit e udhëtarëve dhe banorëve, po prodhimet e zonës, me çfarë do të pastrohen? Kjo është pamja sot dhe ky është një fakt, jo lajmi i kurdisur në televizionet e freskut qeveritar. Kjo është Vlora e Edi Ramës dhe kryetari të bashkisë Vlorë Dredha i dytë. Mos harroni se kjo është vetëm pak kilometra nga sheshi i hapur të rreth rrotullimit Orikumit, ku hidhen plerat e bashkisë. Rilindjes i kanë plasur të gjitha, edhe cipa tashmë. Ndërsa këtu jemi në qytet brenda. Shpërthimi i tubacionit të ujit të pishëm jo vetëm ka dëmtuar disa prej bizneseve përreth, ka lebetitur banorët dhe turistët, por ka lënë prej ditësh qytetin pa ujë të pishëm. Pa folur për vendimin idiotesk dhe dashakeqës të kryerjes të punimeve në sezonin turistik. Vlora pret 9 muaj për 3 muaj vere dhe turizëm, dhe këta për 3 orë ja shkatrojnë të gjithën. Kjo është Vlora. Kjo është qeverisja e saj këtu dhe qeverisja e saj në Tiranë nga Edi Rama. Prandaj shqiptarët ikin dhe vendi zbrazet. Kjo qeveri kujton se me lungomarrjen e vitrinës do të mbulojë lungoturpin në të gjithë qytetin e Vlorës.